Jeni Shock, Kosova Gaming TV, unë jëmë Shuki, sot e kina bo unboxing kamerën se nën që e nizet Logitech-it, edhe tash këshyre një unboxing, po Shuku pas emocione, mos ma zini për të madhe, se jëmë guzur shumë, dje kur kohë kamera me nziku prit sot mu që sabada me bo unboxing, unë edhe gafi kamerat njëta, shemi në unboxing, këshyre një testin e kini në fund, edhe Ma streama kena u ome që kamerën e bukur, që sa e bukur jo ma, që shtu që shijem, pu që kini. Edhe këtë s'kini po vanë mirë, po edhe kënë. See you later, alligator. Ku jeni shok? Kosova Gaming TV, unë jëmë Shuki, sot qka kemi këtu? Kemi t'i shka ma ndryshe se shdo dit. Logitech, C920, webcam. Qysa e vogël, a webcam. Kjo kamera është shok ma ndryshe se krejta. Qysha me dhune ma ndryshe se krejt. Kemi këtu këtë kamerë me 15 megapiksel Full HD Double mikrofon në MP4 ngjizimin edhe fokusin autofokus ka. Për fillim, këshyrim këtu shka për shkun. Shka për shkun në anglisht 2x2. Okej, mundëm me folin Skype me tesen, me dojen, me halen, me y, me me djem të halës, bëllë me këtë familjen në Full HD edhe në 720p në high quality. Ok, tjetër shako, mujna me rekordu në Full HD stereo audio gjithu që ata kanë me nani ma shumë se që duhet dhe vajna, oj teze, apo mnin, po e boj këtu shka kemi alatash. Dhe me ke yllin e ka number one kamera ma e fort. Pse kina marrë qëtë model jo 930? Se kjo është ma ndryshe se krejt. Që po thome dhe njerë. Qëtu shka ka? Që tash këtu i kina këto modelet e kalume C310. Se s'po shohu në këtu se pak ma lërgë e komu në kameren C615. Ajde autofokus. Opa Gangnam Style. Edhe C920. Na po bazohëm të C920 High Definition HD Full HD. Kjo Skype Video Quality Full HD normal 15 megapiksel. Jëmë të lecu qëtu shka përshkun. Mujna me enkodu dhe me kënë MP4 qëtë format. Video Quality me 3 plusa dhe me kënë ma shumë se këto dyjat. Glass Lens qëto gjamin e ko matë mirë. Dhe me kjo shumë e ka matë mirë, jo standard, po Full HD këtë fokusin e ka 20 erë matë mirë se këto dyjat edhe zonin e ka stereo. Tjetër s'po di shka me thonë, s'kum këshur shumë në YouTube dhe me kësha ku me folë për kamerë. Na i kina marrë këto thjesht për video edhe për live stream. Hala se kum qelë pidjeshit. Gafi e ka qelë, e ka përvu. Actually, o bac, vata, shakina le këtu. Thot, që ma të kanë gjitë kur gjo, lirëbi që s'na duhet. Që shpërdorët kamera që në gjitët, kutia s'na duhet që tu e loj, shakina me po këtu. Ok, s'ta kanë orë stendat me këtoa, kur gjo, pe kina na këtu rezerv. Që në këtu këtu dy par stenda, këta në kanjarë. Këtu shaki Fakritin meno, s'na duhet. O, sa e ron kamera. Edhe më USB. Një shaj e keqe pse so USB. Nëra marë fokusin aty. Ade. Këthema në fokus. Miro. Qëtu, që? Një pik e keqe pse nuk i kena USB. 3.0 dhe pse so gold. Kamera kështu. Sa e ka koblin s'për shkun. Koblin ko ka i gjatë. Ka dole. Ka dole shukit, mera vetit me të mirë. Qeshtut. Ta shkëtu ka vit marrë dhe të sene tjera. Po në në Kosovë i kina ble. Dhe s'na ka nalë qëto. Po okej. Ka vit marrë standi, ka vit marrë dhe zdi shka ka vit marrë. Qanta për këtë kamerë. Po në është në skarë me këtë paket. Fa një pak se edhe kjo s'na duhet se s'ka sën. Që e shka backi kamera. Uff, ma shala me thonë. Ma në fund. Në dur të mija e, up. Kobli s'ko ka qatë shumë i gjatë që shtash, që tu përshkun, dikun, dikun, përshkun, dikun, dikun, dikun.
Sa po argjet rrim për shkruun, prit të afre këtu në fokus. A dhe mërmer ma fokusin më. Mira. Së për shkruun, sa metra, për shnosh, kjera na kabel vazhdus. Ta qelim këto bac, ta sh fokusom atë dyrt të posht. Që këtë telefon jem, së për fokuson mirë. Du të me bledhe na e aparat tash. Ok. Qëtu, ko ka. Ka, 2 metra ka kabel. Mirë. Kthejmë te kamera. Ta shka vyt, di shka me post, po s'pas nuk kosht. Që kjo kesja, kur e ki që të kesën ta thënë, ha. Cik, cik, cik. S'po delbe. Hadeve, hadeve, hadeve. Wow, s'po buj bek. Durt po ndrydhe, na. Qatë që po këzona. Wait, jom kësë, ju. E mura edhe thikën atje, thash, fakt. E qela edhe që kjo qështu të përhapët qështu të ngjitet monitor. Ok, pas ka këtë standing këtu po mënoj kjo pëllakot tash këtu e kam unë e këtë standing të që s'kar me kamer unë njera kom porosit në kartë pats cak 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 qështu qështu edhe jupi për fillim që kaqë. Shkoj tash në kompjuter ta qes, fakt që po e qesu në menjer, qëtu në kompjuter edhe ta këqyrim që ka pëndoll, po tash kemi me po krasimin, opa. Ok, shok. Tash po kthehem te Logitech 920 C920. Kjo është kamera që do të rekordoj momentalisht mua, pak nuk është e ndryshe me full fokus vetëm programin e ku instaluar. Edhe e kumë njësë me rekordu. Kjo është zonë jam që njëtë të kjo kamera. Penolit, tash kjo është knena Samsung S6H. Zoni që për njëni është i këtina. Kamera është i këtina, normal. Alas, si ku më këshyra zë vetë, që shka më dok. Tash të dyja të kini këtu. Shka mu me thonë. Kamera e mire, super, për live stream, ka me naknaq, 60 FPS kina me rekordu. Zdi shka me shtu se kit mu ka lidhe dhe goja, bo. Po, se ti kësa të kësej kamera sa lat, qëtojnë vetëm default dhe me ke program që jënë, i këshurim në internet, cilat jënë matë mira, shka me rejt, që përshë këpim shojna, se ku për afrojna dorën që për bërë fokusin me një, hop. Gjithë gjithë ku gjithë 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 bërra bërë fokusin bërra. Okej, që është ke për këtë video, nështë ta ke pak pa plan e me ke pa ku gjo s'ku më përgatit për me ingjizu, po shkave bo du t'mi bre vlog ma e mehe që ka pëlqy, po së haroj me po like, share, comment, subscribe edhe për fund më put që keni edhe po haroj, se dhune edhe gafi kina dy kamera kësit njëta shqemi na në video në radhës po, më put që e keni.